Dobit e haxhit. Shkuarja në haxh është një lëvizje e vërtet për njeriun, për trupin dhe shpirtin një herazi. Ai ecën përballon vështirësitë e nxehtësisë dhe qarkullimin e dendur. Në këtë shkuarje, njeriu zhvishet nga kënaqësitë dhe bukuritë e kësaj jete. Ai e zbraz qenin e tij prej çdo gjëje negative. Sigurisht, ecja dhe lëvizja në haxh e bën më aktiv qarkullimin e gjakut, shton oksigjenin dhe energjitë, pakson nivelin e kolesterolit në gjak, ul tensionin e gjakut dhe diabetin e tjerë. Qetësia shpirtërore që ndjen haxhiu, sepse është pranë Allahut, ndihmon që sistemi imunitar të jetë më aktiv. Madje, shumë prej proceseve fiziologjike në trupin e njeriut e kanë burimin tek harmonizimi i tyre me qetësinë. Për këto, Allahu i madhëruar thot në Kur'anin e shenjtë, që të dëshmojmë dobitë e tyre dhe të përmendim emrin e Allahut në ditët e caktuara.